Emisioni për puta ne kam bërë shumë të veçant konkurente që kanë marrë pjesë me debate të ashpra dhe me takimet mes tyre. Por shumë të rëndësishëm për emisionin janë edhe moderatorja emisionit Bora Zemani dhe opinionisti Arjan Konomi. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Arjan Konomi njëhet si person që i pëlqen shumë të shëtis dhe të shoh vendet e botës. Ai sa që nuk ka angazhime dhe ka kohë të lirë, poston foto e video nga vendet më të ndryshme të botës. Por së fundi ai ka postuar një video në Instagram nga spitali i Amalit, ku tregon që ka bërë një intervenim kirurgjikal në krajin e tij, ku thotë që për pak e humbi. Por që ka shpresa të shkoj gjithë shka mirë. A i tregon se kjo është arsye pse ka munguar në Instagram.